Kandidati në Afinës. Ti do e Gjergj Goron, ti e i mundur nga ne, ti e me shokët. Rukëtari Ramës i mundur, ti e dhe Zotin Tavo, ne kemi mundur në ne. E dhe Zotin Tavo, si përfajsu si i Zotin Rama, e kemi mundur, po se kemi mundur për sënë e i marës. Se Zotin Dule ka qënë gjithmonë për bazë Zotin Tavo, dite me 500 votave. Nuk e pranon njeri në i marës. Po Zotin Tavo për mua nuk është kandidatura mirë për i marës në zëras. I mariotët vendosin vetë këtë duane dhe i mariotët e vendosin. Afina po i Mariotët, kjo është pyetja. E vendosin i Mariotët dhe nuk ka lidhje Afina me kandidatin. Okay. E vendos shumica e popullit të Imarës. Siç e vendosi dhe ai e ka vendosur është Fredi Beleri përkundër dëshirës tënde. Pavarësisht se ti Fredi Beleri duhet të ndezë dëshirin aty se ndërtove karrierën tënde politike. Pa, pa tjera, po kjo është tjetër esap. Duhet. Por po kush kishte dalë televizor më përpara pa Fredi Beleri? Kam dalë ndonjëherë në televizor. Kam dalë pafund në fakt arditje. Kur çka ka dalë pafund? Nuk është se e mori. Po tani ti po vjen po dal për ndonjë lidhje me biznesin. Po s'kam dashur. Ti s'ke dalë ndonjëherë. Po më zor nga, nuk kam dashur një ditë të dal. A Bileka në 2005. Evla më një që Kalamau s'kam dashur një ditë të dal. Jazi në 2005. Kjo ishte kujt, tani më bjerë. Mua më zorët nga halli, pa i kësi bjeze. Tani, po a Bilekaj. Duhet të më diqka, nuk ka qenë, nuk është i Mara, një bashki, kjo është në syrin e Greqisë tani, për konflikt me Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk është, thuat. Nuk ka qenë, përveç rastet e 2000-shit dhe 2023-shit. Kur s'ka qenë? Në 2000-shin ndodhi një gjë ngjashëm me këtë të sotme, pa arrestime. Mi pra, është i bie tani me këtë që ndodhi me Beleri. Ka fituar PS, ka fituar ajo PBDN-ja, kush ka fituar kandidati, askush s'ka folur, askush s'është ankuar, s'ka pasur një problem. Ne nuk kemi pasur një problem me Imarën, ose me Greqinë për Imarën, dhe nuk kemi të arsye pse të kemi. Se është në territori shqiptar, bën zgjedhje normale, kur kanë ndërhyrje të jashtëzakonshme, kur kanë ndërhyrje me terma të theksuar nacionalistë, dhe Rama ka ndërhyrë në mënyrë të jashtëzakonshme. Çfarë ndodhi në 2000-shin për shkakun? 2000-shin u futën u bë aleanca për kombin për të fituar Imarën. Mund të bënte Shqipëria një aleancë për kombin, forca politike shqiptare, PDPS, aleancë për kombin për të fituar Imarën. Po sigurisht që Greqia nga këto raste përfiton. Përfiton për të kërkuar diçka më shumë, duke shfrytzuar minoritetin, ë? Sigurisht, ne nuk themi që Greqia është një gjë e jemi djalli, por nuk mund të krijohet ky terren kot për të shndruar i marë në një qështje. Here parë që i marë u shndruar në një qështje dhe u quajt popullësia i marës minoritet etnik, u quajt nga Jorgo Papandreu në 2000-shin kër u kryua aliancë për kombin dhe kër Vasim Borallo... Nuk është e vërtet, kësë është në kërkesa Mitsotakis në 92-shin, është e pa vërtet. Hera e parë, ku është kërkesa Mitsotakis? Është që në 92-shin kërkesat për shkollat greke në Imar, kërkesa për tabela dy gjushe në Imar, janë kërkesa që nga 92-shin, dhe janë përsëritura në mënyrë të vijueshme, edhe në këtë periun 2000-2023 që ti thua që ka qënë qëtësi, është hapur shkolla greke në Imar në 2006-ën, pas taj pas... Jo, nuk ka pas, në 2006-ën. Shkolla greke po të hapësh letrat e arkivës ka dhe më përpara në Imarore. Në 2006-të nuk ka pasur. Në më përpara ka në shkollat Shqipe nga Perandoria Osmane, ka pasur dhe më përpara shkolla greke, po kështë lezon këto letra. Ka pas dhe arabe, ka pas uaj, ka pas arabe, ka pas greke dhe arabe. Flasim kur greke ka pasur. Flasim kur lejua shkolla Shqipe, kur lejua shkolla në Shqipe. Shkolla greke në Imar ka pasur që... Shkolla greke është tapur në 2006-të. Jore ka pasur që në 2006-të. Në raporët dhe pashë, këto diskutime, po thuaj se teknike kanë qenë gjithmonë. Por nuk janë diskutuar në janë Bruxelles, që shpo diskutuar në 2000-shin dhe në 2023-shin. Dhe në 2023-shin, oke. Ne nuk mund të kryojmë gjërat tila kotë. Pse e kryojmë në të gjërat? Nuk kanë interesa ekonomike, nuk kanë asë interes politikë. Bashkia i Marës në 2000-shin është akoma me papërfindëshme dhe sa si që sot politikisht. Tot është e papërfindëshme. Qa në cije kështë e kushtë fiton e i Marës? Qa në cije politike ka sot se kushtë fiton bashkine i Marës? E vetë një rëndësia është rëndësia ekonomike. Pronat pra? Pronat. Për palën shqiptare. Po për palën greke? Palën shqiptare për gjitha palën që duan të afitojnë në palën shqiptare. Si e ka palën greke me ekonomi në Imarë, s'ka asë lidhje. S'ka lidhje me ekonominë. Ata duan që me të shohem këtë rëndësin etnike të fitimit të Imarës apo të fitimit drobu. Pra palën greke ka je për rëndësia etnike. Në drobu me qëra fjalla, që të shohem që nuk ka asë një arsye që të kemi shërët tila, në drobu Vangel Tavoj, që është përmëndur, ka fituar historikisht si deputet. Dhe kandidoj, vuri një kandidat në 2015-ën ma dje, kundër kandidatit të PBDN-s, dhe fitoj dhe bashkin. Bashkin se ka fituar në një PBDN-shit Dropullin.
Jo, po e vuri me mbështetjen e PS-s. Të PD-s është 2015. Një sekondë, ishte edhe parë që PS-ja po vdinja ditë me mbështetjen e PS-s. Sepse kishte dalë. Ky doli me PD-LSI dhe fitoi me PD-LSI dobull. 2015. Po PD-ja vetëm se ka fituar kur dropu. Ata fituan për shemb PS-n pra po them. Se ka fituar gjithmonë PS-ja. PS-ja ose. Pra tavo e ka fituar, po askush nuk është ankuar, pse çka ka ndodhur si ndodhi. Një kandidat i pavarur fitoi në Vurg në 2015 prap. Kundër kandidatit PS po PD-ja. Pas kur sta pse fitoi i pavaruri në Vurg kundër kandidatit të Komunistëve. Ka det në Dropull, pra, nuk ka Dropulli kryes. Ka det në kohë thjeshtë, s'ka det. A kupton? Kjo është histori prona. Ç'është prona ashtu atë? Vetëm ka fjali unë. E megjithatë, jo, Rama e tha vetë kështu. Sa përsa kësi shkolla greke e parë ka qenë në 1887 në Imar. Shkolla e parë greke ka qenë 45 edhe më herët. Lajmi i mirë është shkolla shqipe ka qenë 1400 në Dhërmi. Nuk thashë s'ka pasur shkolla shqipe. Pastaj kur u ndalua nga perandoria osmane, po u hapën shumë vonë. Rama nuk e ka shkarkuar ende. Nga 1900 nga themelimi i shtetit shqiptar 2006 në Apelin përpara zgjedhjeve në Imar. Rama nuk, paktën kështu ka thënë që do